Nëse do t'ju pyesja se kush ishin rojet e para të shtetit shqiptar, shumica ndoshta do të mendonit për Gardën e Republikës. Për Gardën mbretërore të Ahmet Zogut, apo për ndonjë repart të organizuar ushtarak. Por e vërteta është shumë më interesante. Historia e forcave që ruajtën shtetin shqiptar nuk fillon me akademi ushtarake, me uniforma të rregullta apo me ndërtesa shtetërore. Ajo fillon në ditët e para të pavarësisë, kur Shqipëria sapo kishte lindur dhe ende nuk dihej nëse do të mbijetonte. Fillon me një kërkesë të thjeshtë të Ismail Qemalit, drejtuar Isa Boletinit, dhe me 2 djemë të rinj kosovar që u vendosën për para derës së qeverisë së parë shqiptare. Pa e ditur, ata po shkruanin faqen e parë të historisë së Gardës dhe Gjandarmërisë shqiptare. Por si lindi kjo forcë? Kush ishin njerëzit që e ndërtuan? Si arriti ajo të shndrohej në një nga institucionet më të rëndësishme të shtetit shqiptar? Dhe si përfundoi historia e saj në prag të pushtimit italian të vitit 1939. Kjo është historia e lindjes së Gardës dhe Gjandarmërisë shqiptare. Para se të vazhdoj më tej, mos harroni të pëlqeni videon dhe të abonoheni në kanalin Histori Epike. Mbështetja juaj na ndihmon të sjellim edhe më shumë histori të jashtëzakonshme nga e kaluara jon. Kur flamuri Kuqezi u ngrit në Vlorë me 28 nëntor 1912, Shqipëria fitoi pavarësinë, por jo sigurinë. Në të vërtetë, shteti i ri shqiptar lindi në një nga momentet më të rrezikshme të historisë së tij. Në veri avanconin ushtrit serbe dhe malazeze, në jug ushtria greke kishte hyrë në territore shqiptare, ndërsa fuqitë më dha po diskutonin ende nëse Shqipëria duhet të ekzistonte dhe me çfarë kufish. Në këto rrethana, qeveria e Ismail Qemalit nuk kishte ushtri të rregullt, nuk kishte polici kombëtare dhe nuk kishte asnjë strukturë të organizuar sigurie. Megjithatë, dikush duhej ta ruante kryeministrin dhe qeverinë. Sipas kujtimeve të kohës, Ismail Qemali ju drejtua Isa Boletinit me një kërkesë të thjeshtë. Ai i kërkoi t'i gjente 2 njerëz besnik që të qëndronin pranë zyrës së tij. Boletini nuk hezitoi. Ai zgjodhi 2 të rinj kosovar, Ahmet Lapin dhe Halim Bajgorën, të cilët u vendosën në hyrje të qeverisë shqiptare. Në pamje të parë dukej një detyrë e zakonshme, por në realitet ky ishte një nga momentet simbolike që do të shënonte lindjen e forcave të para të mbrojtjes së shtetit shqiptar. Vet Isa Boletini, pa e menduar, po ushtronte rolin e komandantit të parë të një garde që ende nuk ekzistonte zyrtarisht. Megjithatë, rruga drejt krijimit të një force të organizuar sigurie do të ishte shumë e vështirë. Qeveria e Ismail Qemalit nuk zgjati shumë, dhe me largimin e saj, shumë prej institucioneve të para shtetërore u dobësuan ose u shpërbën. Shqipëria hyri në një periudhë kaosi politik, pushtime shtëhuaja dhe kryengritjesh të brendshme. Në shumë zona të vendit nuk ekzistonte asnjë autoritet i vërtet shtetëror. Ligjin shpesh e bënin armët dhe jo institucionet. Pikërisht në këtë periudhë të trazuar mbërritën në Shqipëri oficerët holandez të ngarkuar nga fuqitë më dha për të ndihmuar në organizimin e rendit. Më i njohuri prej tyre ishte koloneli Thompson. Thompson u përpoq të krijonte stabilitet në një vend ku pothuajse çdo krahin kishte konfliktet e saj. Por Shqipëria e asaj kohe ishte një vend ku shteti ende po luftonte për të fituar autoritet. Në qershor të vitit 1914, koloneli holandez mbeti i vrarë në Durrës gjatë përpjekjeve për të vendosur rendin. Vdekja e tij tregoi se ndërtimi i shtetit shqiptar nuk ishte thjesht një proces administrativ,
por një betejë e vazhdueshme për mbijetesë. Pas luftës së parë botërore, Shqipëria rrezikoi sërish të zhdukej nga harta. Vetëm Kongresi i Lushnjës në vitin 1920 arriti të ringrinte institucionet kombëtare dhe të jep vendit një drejtim të ri. Pikërisht atëherë filloi seriozisht organizimi i gjandarmërisë shqiptare. Për herë të parë u krijua ideja një force kombëtare që do të ruante rendin në të gjithë territorin e vendit. Në Vlorë, Gjirokastër dhe më vonë në Tiranë u organizuan kurset e para për përgatitjen e gjandarëve. Shumë prej instruktorëve kishin studiuar në Austri dhe në Perandorinë Osmane, duke sjellë me vete përvojën e ushtrive moderne evropiane. Por Shqipëria viteve 20 nuk kishte ende një vend i qetë. Kryengritjet, rebelimet dhe konfliktet politike vazhdonin të kërcënonin stabilitetin e shtetit. Për këtë arsye u krijua një njësi elitare që do të luante një rol vendimtar në historinë e vendit. Ajo njihej si Batalioni i Shëtitës. Nën komanden e major Preng Jakut, një oficer i shkolluar në Vjenë, kjo forcë u kthye në mjetin kryesor të qeverisë për vendosjen e rendit. Sa herë që shpërthente një kryengritje, sa herë që një krahin sfidonte autoritetin e Tiranës, aty shfaqeshin njerëzit e Preng Jakut. Ata ndërhyn kundër rebelimeve esadiste, kundër kryengritjeve në veri dhe në shumë zona të tjera ku shteti shqiptar rrezikonte të humbiste kontrollin. Në një kohë kur Shqipëria ende po përpiqej të konsolidonte ekzistencën e saj, Batalioni i Shëtitës u bë simbol i autoritetit shtetëror. Por fati i komandantit të tij ishte tragjik. Në vitin 1923, ndërsa ndodhej në Tropoj, Preng Jaku humbi jetën nga shpërthimi aksidental i një bombe gjatë peshkimit në lumin Valbon. Një fund i pazakont për një nga njerëzit që kishte kontribuar më shumë në forcimin e shtetit shqiptar. Ndërkohë në skenën politike shqiptare po ngrihe një figurë që do të ndikonte vendin për dekada, Ahmet Zogu. Me rikthimin e tij në pushtet në vitin 1925, organizimi i forcave të sigurisë mori një rëndësi të veçantë. Zogu e kuptonte se një shtet nuk mund të mbijetonte pa institucione të forta të rendit. Për këtë arsye, ai investoi shumë në zgjerimin e gjandarmërisë dhe në krijimin e një garde elitare që do të mbronte institucionet e shtetit. Fillimisht u krijua Garda e Republikës, e cila më vonë pas shpalljes së monarkisë u shndrua në Gardën Mbretërore. Në krye të saj u vendos Major Hysen Selmani, një nga njerëzit më të afërt të Zogut. Garda përbëhej kryesisht nga malsorë të Matit, Dibrës dhe Mirditës, të cilët konsideroheshin luftëtar besnik dhe të disiplinuar. Detyra e tyre nuk ishte vetëm mbrojtja e mbretit, por edhe e institucioneve kryesore të shtetit. Po aq të rëndësishëm ishin edhe njerëzit që formonin rrethin e ngushtë të sigurisë së Zogut. Mes tyre spikasin Zef Sereqi, Osman Gazepi dhe Lesh Topallaj. Këta burra do ta shoqëronin mbretin në momentet më të rrezikshme të jetës së tij. Kur në vitin 1931 në Vjenë u organizua atentati i famshëm kundër Ahmet Zogut, pikërisht njerëzit të gardës dhe truprojat e tij luajtën në rol vendimtar për shpëtimin e jetës së mbretit. Gjatë viteve 30, gjandarmëria shqiptare u shndrua në një nga institucionet më të organizuara të shtetit. Në të gjithë Shqipërinë u ndërtuan post komanda, u hapën shkolla të reja dhe u përgatitën qindra oficer e nën oficer. Deri në vitin 1938, numri i efektiveve kishte arritur mbi 3600 vetë. Në shumë zona të largëta ku më parë shteti ishte pothuajse i padukshëm, gjandarët u bën përfaqësuesit e vetëm të autoritetit shtetëror. Ata ruanin rendin, luftonin banditizmin dhe garantonin funksionimin e administratës. Në vitin 1933, Ahmet Zogu u solli në Shqipëri edhe generalin britanik Percy,
i cili ndihmoi në modernizimin e mëtejshëm të kësaj force. Në ndikimin e tij u hartuan ligje të reja dhe rregullore moderne, duke e afruar gjandarmërinë shqiptare me standardet evropiane të kohës. Për herë të parë, Shqipëria kishte një forcë sigurie relativisht moderne dhe të organizuar. Por historia e saj po i afrohej fundit. Më 7 prill 1939, Italia fashiste nisi pushtimin e Shqipërisë. Përballë një fuqie ushtarake shumë të madhe, vendi kishte pak shanse për rezistencë të gjatë. Megjithatë, mes njerëzve që vendosën të luftonin, ishin edhe gjandarët shqiptar. Ahmet Zogu caktoi major Abaz Kupin, një oficer të gjandarmërisë, në krye të mbrojtjes së Durrësit. Në brigjet shqiptare, gjandarët dhe ushtarët e pakt që kishin mbetur u përballën me trupat italiane, në një përpjekje të dëshpëruar për të ruajtur pavarësinë e vendit. Ata nuk arritën ta ndalonin pushtimin, por qendresa e tyre mbeti një nga kapitujt më të nderuar të historisë shqiptare. Kështu përfundoi historia e gjandarmërisë së mbretërisë shqiptare. Një histori që kishte nisur 27 vjet më parë me dy të rinj kosovar, të vendosur përpara derës së Ismail Qemalit në Vlorë. Nga Ahmet Llapi dhe Halim Bajgora, te garda mbretërore dhe mbrojtësit e Durrësit. Kjo histori pasqyron vetë rrugtimin e shtetit shqiptar, nga ditët e pasigurta të lindjes së tij deri tek sfidat më të mëdha të ekzistencës së tij. Në fund na tregoni në komente, a kishit dëgjuar më parë për Ahmet Llapin dhe Halim Bajgorën, dy rojet e para të shtetit shqiptar? Ne jemi Histori Epike, aty ku e kaluara rilind. Deri në videon tjetër, qëndroni krenar dhe të vetëdijshëm për gjakun që rrjedh në damarët tanë.